cilin e kam biseduar, duhet t'ia përgjësi ajt cili ka helmatisë në popullin e Kosovës. Vido 11. Është e gatshme, ku këta me thika mbi hartën e Kosovës, kanë qëndruar për 2 vjetë, e tash mua duan të mëftojnë ta marrë një karrige të bashkohen tavolinës për kërcitjen e topës së shampanjës. Unë nuk e bëj këtë. Dhe mendoj që, po ti merja 4 këmisha, më shumë më pak, e të shkoja në shpit bardhë, edhe dilja në njërë demonstrative për atje, ky është të dëmë shumë i malë Republikës Kosovës. A ekziston mundësia, Zëri Veseli, që vërtet mbi, me thika mbi harta, tjenë duke qëndruar në shtëpinë e bardhë në mënyrë që të ketë një marrëveshje dhe askusht mos mund të liroj shtëpinë e bardhë? Është mirë që qytetarët tanë po e shojnë këtë kast mashtrimi populist. E dhe gjobë, me thika, një veprim jeshtëror, manipulimi psikologjik, me thika. Kush që nga me thika? Kush që me thika? Administrata Shqipëras? Se kjo e ka mbërujt, kjo e ka shliru Kosovën, kjo e ka sill flamurin, edhe kjo i ka nxjerr forcat serbe. NATO ja ka ardhë vetëm, edhe Shqipëria ka ardhë vetëm rasti. Prit pak, nëse ndjekim pjesën e vazhdimit, ka thënë që janë dy presidentët që janë marrë vesh. Flasim diçka. Për me shku me thika. Dëgjon. Imaginoni dot thikat në shtëpinë e bardhë të Kosovës. Edhe këtë trim, kryetrimi, Gjergjele Zalia, këtë duke e mbrujtur me nën plak. Pas i plak shtë, dhe gjo, i pispilosur. Kjo është ai populizmi cili e ka helmatisur qytetarin e Kosovës, por nuk për jëshitet, ma. Ha, ku mi era shumë. E po kur del, më falë, kur del me datën 27, si s'ka thika dhe s'ka marveshje, të pregaditur, thirini. Le të përgjigjet, me shampajnë, me shampajnë, sigur se tankë, se të nëbiti 1989, populizmi tjetër, se Beogradi Miloševiqi, mas ndërime u kushtetu se të vitit 1989, fani, kanë ngritur shampajnë, ashtë të tërsh. S'kam që ka i shtoj ma shumë, kujnë që përse i ga ardhë koha Kosovës, si me thika, janë duke endarë, Shqipëria, dhe aleatët më të mirë të Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të thotë me luftëtarët e lirisë, Pasha Abesën, dhe gjo është shumë shqetësuse për moralin dhe logjikën e kalkulimit të tij.